Ky është momenti kur një shtet asende i pa identifikuar futet brenda një filiali të Western Union dhe nën kërcënimin e armës arriti të grabisë 40.000 euro. Ngjarja u regjistrua rreth orës 8:10 minuta të mëngjesit të shtunës në rrugën Tom Plezha në zonën e Astirit pranë Unazës së Re në kryeqytet. Brenda filialit ndodheshin dy punonjëse, të cilat janë bindur autorit, një i ri që mbante kapele në kokë dhe mask kirurgjikale në fytyr. Ai u drejton armën dhe ju kërkon vendodhjen e kasafortës, merr parat duke i futur në trup dhe në një qantë dore. Në këtë moment një qytetar shfaqet në derën kryesore të zyrës e cila shikon skenën, ku duket se pasi autori i komunikon diçka kërcënuese, largohet e friksuar. E rreth 120 sekonda ka zgjatur e gjithë situata, teksa autori është larguar me një bicikletë. Policia kryeqytetit publikoi 4 orë pas ngjarjes pamjet e kamerave të sigurisë dhe një herësh nda u thirrjen për ndihmë pasi nuk arriti dot ta lokalizonte grabitësin. Si shpërblim për çdo informacion që do të çonte në kapjen e tij, Blutë e Tiranës ofrojnë 5.000 euro. Grupi hetimor ka marrë në pyetje punonjësët e filialit si dhe persona që kanë parë skemën e krimit. Policia është vënë në ndjekje të autorit për të cilin dyshon se është i skeduar në ngjarje të mëparshme kriminale.